Παχτάστα. Faleminderit për ftesën. Unë s'po du me të livdu si krejt që të livdojnë, që jo moderatori ma i miri, ma i fortë në Kosovë, krejt, të s'po du me të thonë. Jo ma pa, ti. Se i din. S'po du me akme i tha. Edhe nuk do shtë adhe një sen me thonë që i keni përfshi gjitha fushat e përditshmërisë kosovare. Ja vlen me përmend, këto. Cilat fusha? Gjitha. Gjithka ishtë imun, gjithka. Sidomos ka karakter edukativ arsimor, kjo që më ka pëlqy më shumëti, edhe neve se shkollë që në ka pëlqy më shumëti emisioni ju. Falenderojmë. Emisione duhet edhe me kultivushje. Pa tjetër, pa tjetër. Qërë sami, kuizi, ta kreo shpirtin, me mësu dishka, musafirt, interesant, ha? Pa tjetër. Si quheni? Zymbër Konushevci, unë jam menager i shkollës Focus and Eye. Shka bën kjo shkolla Focus and Eye? Kjo është themelu në vitin 2008, që atëherë deri tash i organizojmë 7 gjuhë hujat, i mësojmë 7 gjuhë huja studentëve, edhe disa module në informatikë. Vlen të përmendëm se kemi një staf shumë të mirë, edhe i organizojmë kurset për nivellet pare dhe nivellet më të avancume. Në gjuhë gjermane për shkak të derin, të C2-shi që është shkolla ndoshta prej vetme që organizojmë derin në këtë shkollë, falë stafit që e kemi të përgatit. Gjatë pjesës parë u pa qetësia që mbajten edhe fokusi në musafir and I. Faleminderit, patjetër. Jemi mundu, do më thonë falë angazhimit edhe mësimdhënësve, me bëtë disa kriterit të mira, për shambull për kriterit vlerësimit në nxënjes e dijes të këne, është që nuk shumë diplom nër 60 pikë, që kjo e ka ngrit nivelin tonë. Nër 60 pikë s'ka diplom, jo, kom dojnë këtu e... Ja, hi s'ka. E o gjenë ati e apidin, po jo, a s'ka si se me... I kam të kusheri unë me konkret, ju kisha dhonë aty në pos. Ju më punën doja në qeverije. Ja, hi s'ka. Asa e me qeverije. Ja, hi s'ka. Jo, kom gjyp të zi, me të thonë e kush kom gjyp të zi. Pagun ma shtrejt me mojtoren. Pa tjetër. Ja, interesant. Bravo, po udet. Qështu po thët? Në shkolla Focus and Eye, gjatë zhvillimit dhe veprimtarisë të sajna, kemi mri, do me thënë, me bëdhe një kontrat me St. Michel College in USA, do me thënë që është në Vermont. Ne i quim studentat edhe atje me studiu. Këtë do shta me seru pak ma shumë nësë më lejohet. Po qësh jo? Se disa mendojnë që ne jemi në dërmjetësus, ose jemi partner i ty në Kosovë. Po ju jeni në fakt? Po. Në fakt jeni? Po, partner i tyre, partner i St. Michel College. Bravo. Po, edhe i kretë dokumentacionin atyre cilë e dëshirojnë me studiu, qoftë në gjuhë, ose në 35 fakultetet tjera, që ata mujnë më orientu, edhe në master edhe në doktorat disa. Ku keni qendrën? Në Prishtinë, në Olpian, në Bropa Aljansës. A mundët kush do me ardhë? Po, këta jo, këta do është të mesur, jo vetëm për studentat e Focus and Eye, po kjo për gjithë njërësit e shëqërisë kosovare. Bravo, bravo, të në këto iniciativa, me s'ti shkonë që kërë e vision, kur që shqim pa, për një ma? Faleminderit, faleminderit. Se këtë nuk ka bu zi, vishë asi, shka s'ka. Faleminderit, prof, me t'tira, shka me t'tira. Unë së vëdit me profesionim gazetar. Ani gaz me t'tira. Gaz. Tash, kohën e fundit, jemi të bo përpikje me bo një marveqje edhe me një universitet në Britaninë madhe. Ndoshta do të kemë sukses me bëa dhe atë marveshje. Për ndryshe, mirë, punë të janë të shku shumë mirë, jemë të zgjeru. Bravo, du të pjepre kumën kërë shkojnë punë të mje. Pa tjetër, pa tjetër. Ashtu. Faleminderit për mundësin që na e ke japë, mu eksploru edhe ma tepër, me qënë se na jemi për viti 2008, mirë po kemi nëvoj edhe për përkraje. Okej, që sotë të bëllë këtë kanë me të panjo me njerëzve. Faleminderit, Zdërë në i përcilë me misionet tua, dy që shumë pëthu nuk doj me dhërata, e të kemi kursy, se kemi di që s'ki ku milion. Edhe s'kom ku milion, një më një është mes me hargju vla, publik i dashur. Knashem, mjafton me ardhë, nuk kalemve me pru dhërata, kur kur gjo. Një duartë rëkitje për ne është dhërata ma madhe. Shtu që... Nuk ja këm prish dëshirën. Gaz, masi që i ki pru, bjerit ashtë. S'kep shka bojë. Ne kem një dhurat gjallë.
Çfarë lule? Lule.